Club edhe për këtë të diel. E nisim pak ndryshe këtë episod të sotëm, me disa nga momentet edhe ato emocionet e bukura pas kamerave nga Prime-i të shtunës mbrëma. Gjithashtu, më lejoni t'ju uroj të gjithë dhe këtu që jeni sot, edhe juve që na ndiqni nga ekrani Top Channel, gëzuar këtë sezon e paçi sa më të bukur, sa më të mbar me lule dhe me diell plot. Tani nisim një çik me sheqer e me shërbet. O Ronaldo, ne ballakume na ke sjell? Ballakume. Po se më thanë që quhet ballakume, jo ballokume. Dëgjom. Sa të rroj do mësoj. Unë isha në një pasiqeri që ka emrin pasiqeri Eriola. Është hapur së fundi, pa aty kishte vetëm hallë. Dhe tani unë nuk do si la hallë për ditë vere. Sigurisht jo. Të marr 5 sekonda kohë, le t'ju urojmë gjithë besimtarëve musliman me qimet e kurimit, agjërim sa më të lehtë nga studio Fan Clubit. Gëzuar muajin e shenjtë Ramazanit. Sa më mbar për gjithë. Ina përshëndetje dhe përshëndetje aty që tha Ronaldo. Okej. Okej. Ti je shumë bukur sot se çdo të diel. Faleminderit edhe ti shumë e bukur. Edhe unë jam bërë shumë e bukur. Po ti je. Ti nuk je asnjëherë nuk je brasier shumë. Do ta them se kuptoj. Po gjithsesi shumë të bukur edhe i mirpresim Eduard Trokitje edhe të ftuarit tan për sot në këtë pjesë të parë të Fan Club. Ata të dy janë ish banor të shtëpisë së Big Brother. Vërtet. Paloma, gazetare dhe Arion Muça, moderator. Mirë dita dhe mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Tani mua më vjen natyrshëm që ta nis me këtë pyetjen që të gjithë e presin dhe duan rezultatin e të martës, midis Rikes dhe Eglës. Tani kush del nga shtëpia? Jo, vazhdo. Okej, duke parë edhe se si shkoi Prime-i mbrëm, dhe duke parë edhe qëndrimet që kishin banorët, ledioni vetë, mendoj se publiku do ta ketë jashtëzakonisht shumë të vështirë, sepse edhe Egla dhe Rika në një performë nuk është se nuk e kanë tekaluar atë stekën e cila nuk duhet të kaluar. Dhe gjesti i Rikes ishte një gjest i shëmtuar, u komentua gjatë edhe mbrëm, po gjithashtu dhe reagimet e Eglës ndër javë nuk kanë qenë fort pozitive. Besoj se publiku me të vërtet, ky mund të jetë një nga nominimet më të fortë për shkak se kë do të eliminojnë apo kë do të mbajnë në një performë është dhe fitore por dhe humbje për Bigun. Për shtëpinë e Big Brother. Paloma, Egla është nga ato personazhe që publiku e sheh si shumë dimensionale, shumë gjyrshe, shpeshherë shohin interesante, shpeshherë teatrale. Eglës do bëhet edhe libër për këtë, besoj, Egla dhe 7 personalitetet e saj. Ti si e sheh Eglën brenda shtëpisë? Mendon që gjatë gjithë kohës, po themi, është në aktrim apo jo? Pa Eglën nuk ka Big Brother, mendoj. Okay. Në një farë mënyre, do me dhënë kujdoj që të vi mirë ose kujdoj që të vi kej, që është personi që ndes të gjithë zjarin aty brënda dhe i vënë në lëvizje të gjithë banorët, pa më varsirë sjellje së saj, deficiencave që ka nga jeta e saj, pa dashur të paragjukoj, për një grua në moshën e saj, nuk është fare e hishme që të degradoj në fjalore jashtë limiteve, por mendoj që është një strategji edhe e mirë edhe e keqe. Me pak fjalë. E mirë për çfarë? E mirë sepse luan me nervat e çdo banori aty brenda, sepse ju e dini që Big Brother për ata që e kanë jetuar aty brenda është një lojë nervash. Lum ai që diti mbaj, lum ai që ke bërë një lojë nervash. Patjetër. Shumë prej nesh kanë bërë një lojë nervash. Unë të isha në vendin e banorëve të tjerë, nuk e di nëse do mund mbante vetëm vendin me impulsivitetin që ka. Po çfarë po bën sipas jush? Egla po bën një lojë të saj, ka zgjedhur atë lloj forme, shikoj se në logjik Egla është një grua shumë e zgjuar, ka shumë potencial, ka mënyra shumë të mira për ta treguar veten në shumë dimensione të tjera. Por mendoj që ato pak gjëra që e kanë bërë atë të dalë jashtë kornizave do ta penalizojnë deri diku, por nuk mendoj që do jetë Egla ajo që do të hyjë nga shtëpia. Unë mendoj që Egla është një aktore shumë e mirë, po ka shkruar një skenar të dobët. Pra ti mendoj që në një farë mënyre ky aktrimi ose profesioni sa s'po ndihmon gjithmonë? Unë nuk mendoj se Egla është ashtu. Edhe di pse ta them këtë gjë, sepse në disa momente sikur takoj mbrëm vajzën e Ledionës, tregoi një anë shumë të mirë se ajo batuta jam shoqe e mamit, tregonte një zhveshje, një dorëzim të armëve ose le të themi e bërtiti pa e bërtitur që nuk jam ashtu siç duket. Por unë mendoj që ai aktrimi i cili asaj i është veshur tani më sepse ajo vetë hyri me ato 7 personalitetet e saj, ajo nuk po arrin dot ta zhveshi. Nuk po gjen mënyrën jo, se si ta zhveshi. Jo, nëse do Egla e zhvesh sepse Egla 5 minuta më parë është një person që ka veshur një maskë të errët dhe 5 minuta më vonë është një person shumë solar që mundohet të flasë dhe të afrojë
banorë, si kur sa ndodhe ndihme se si ke parë situatën e vajzave. Do të një skenar të dobët, do thea një skenar tragjik, se skenari dobët po e mban në shtëpi dhe me shumë mundësi nxjerr derike në këtë javë, kështu që i dobët do të ishte nëse do kishte dështuar. E para dhe dyta, ose nuk është dështuar Ojna për publikun. Nuk duket për publikun, për sa kohë ka shpëtuar gjithë të kohë nuk ka dështuar. Është ende brenda shtëpisë së Big Brotherit, është personi që ka ofenduar sistematikisht. Publiku është gjithmonë dhe ne kemi qenë gjithmonë midis më dyshjes së bëjmë ne se si do publiku apo do japim publikut atë që edhe duhet në një farë forme i dhënë. Po, do arjozë dhe vjen nga publiku, publiku mund të dojë, publiku mund të dojë, publiku mund të dojë dhe ekstremin. Sepse ka publik që shohin filma horror, ka publik që shef filma me dashuri, publiku mund të doj shumë gjëra, por nuk është domë nuk është të them që çdo gjë që do publiku të servirim. Po nga tjetër, midis situatës që u krijua me Rikes edhe Eglës, më duhet të mendoj me Yt Ronaldo edhe i të gjithëve. Mendoni që Rikja e ka egzageruar pak situatën për të ndoqa vetë atë tjetër të gjithës? E ndoqa vet live, më fal. Po, jo, okay. E ndoqa vetë bash, që nuk është se i tha thjesht mu ish nga fytyra. Le të shohin ato njerëz jashtë që dua të shohin ty. Jo, bëja atyre që okay, ke jashtë. Okej, po si ishte ndonjë gjë kaq e madhe sa i ofendoi ku diun. 1 minutë kohë për opinionin tim për Eglën, se nuk dua ndërpres askënd. Pra a egzageroi Rikja të gjithën? Kjo më po e egzageroi dhe u futu u zgjua Rikja pas 2 muajsh sa duhet bëj dhe unë një gjë që të jem në shtëpi, sepse Rikja e humbi Big Brotherin e saj në momentin që nuk mbajti më dot tre këndëshin Ilnisa meriton Rike. Pra Rikja që kur u tërhoq nga kjo lojë nuk ka bërë më asgjë. Egla Ceno është një personazh fantastik i këtij Big Brotherit, do thoja unë, sepse duhet të qartësojmë një gjë dhe për moralistat e rrjeteve sociale. Big Brotheri nuk ka një kriter se si fitohet. I vetmi kriteri Big Brotherit për ta fituar është që ti të bësh për vetë publikun. Dhe për aq kohë sa njerëzit si Shtajina ka shpëtuar, e mbështesin në rrjetet sociale, videot më të shikuara në rrjetet sociale janë ato nuk që nuk e shpëtojnë kësaj herë. Mbase po nuk e dim. Nuk ka për të ndodhur. Edhe unë ashtu më fal, të themi gjë, VIP-at që t'ja letësoj dhe pak publikut. VIP-at në gjithë botën, skandalet e showbizit janë me lëndë narkotike, me inçez brenda familjes. Mirë, po kjo nuk do të thotë që ato janë gjëra të dhura për të bërë gjithë çfarë. Do të thotë që janë gjëra të dhura. Këto janë VIP-at. Mos presim ne moral nga VIP-at dhe këtë bëj VIP-at. Pra, kemi jetuar në televizion, zihen me shok. Do shta VIP-at që ke shok ti, Ronaldo, se të që një unë nuk bëjnë atë gjë. Ama se mos ajo në ato VIP-at që njështin Big Brother vitin tjetër dhe në omblet prashë. Jo, jo, jo. Mund të personifikonte veten të Arjo, ti u preke nga Egla se i tha unë jam shoqe mami, ndërko një natë më përpara dhe vajza e Ilnisës kupton, i tregon të cilët pozicione seksuale do t'i mësonte te ta Egla vajzën e Ilnisës. Po pra, atëre po thua atë që thash unë. Po thua atë që thash unë sipër. Po si mund të më thuash që është veshur, ajo është gjithkohë në televizion. Kuptohet që janë gjithkohë të zhveshur. Personazhi i Eglës, po themi ndez goxha debat edhe shumë komente, jo vetëm nga publiku, edhe nga komentuesit që e ndjekin nga jashtë sigurisht, por edhe shumë personazhe të tjerë mediatik, qoftë edhe kolegë të saj, kanë reaguar. Shpeshherë nuk e kanë pëlqyer, kanë bërë deklarata në rrjetet sociale. Ne do të kemi në një lidhje Skype Vis Pupën. Ai ka qenë bashkëpunëtori i Eglës në disa seri edhe në aktrime së bashku, kështu që Vis Pupa, përshëndetje. Respekt dhe përshëndetje të gjithëve. Tani unë e di që për ty aty është mirëmbrëma ose më saktë natën e mirë. Po shalo mirëmbrëma. Po për ne është mirëdita dhe është kënaqësi që të kemi këtu në këtë fan club këtë të diel. Gjithashtu mirë se ju pashi, na kishte më. Në kështë të mërmalli, e vërtet. Tani, Vis, ti jenë nga ato personajë që ke reaguar, le temi, ke patur një deklarat të ndën në Instagram, në rrjetet sociale, edhe ke thënë që shpesher banorët, po themi, luajnë deri diku edhe me fytyrën e tyre. Mendojnë që Egla është një nga ato personajë që po luan dhe po e vë, po themi, deri diku dhe zikë fytyrën e saj? Reagimin ti me kam pas për gjithë si fenomen. Fenomeni mu më shqetson, pavarësisht se ne kemi qef të i shqiptarizojmë gjonat edhe Big Brotherin e bom alla shqiptarëshe. Faktikisht, aji burri që e ka shpik në fillim nuk e ka shpik ashtu. Nuk është pra qëllim, po gjithsesi dhe më thënë, kjo nuk të ako mund të vendos edhe të diskutoj këtë lëgjëje, por unë si publik, shof disa personaje publik, sepse fjallën termin VIP dhe më thënë, unë nuk e kuptoj dhe më thënë, VIP
Për mu nuk existon, e ka shpik kapitalizmi me të mor legët të i mu bo, ti me undje i rëndësishëm, sepse ne gjithë jemi të rëndësishëm momente caktuara, edhe doktori duhet, edhe marangozi duhet, edhe hidrauliku duhet, gjithë janë të rëndësishëm kur ti ke nevoj për ato. Personazhe publik, le të themi. Këto konkretisht, visi konkretisht... Që kanë një tek... karrierë, më falë, të më mërë. Po, po, okay, këto personazhe publik që kanë një karrierë artistike të caktuar në skenë, në momentin që dalin para publikut, ato në një mënyrë për një tjetër influencojnë. Tashi, se si zgjedh ti të influencosh, është e drejta gjithë se cilit. Është si personale, po. Se si do të bëjë sjelljen e jetës vetë, do më thënë, është e drejta gjithë se cilit. Por, shoqëria ka kriju disa regula dhe norma, në që ose ne dumë bashkjetoj me njëri tjetërin, do t'i përshtatim e atyre normave. Ne nuk mund të themi unë këshu jam, të që ose do me jetu në shëshëri, ka këto norma. Në që ose jo, i kjeto aty në pyllë, është e drejta jo dhe... E vërtet, pra në kornizat të përgjithshme e gjitha kjo që ti thua është shumë e vërtet, se cili bën zgjedhjet e ti, se si shfaqet për ballë publiku dhe mban pasojat për zgjedhjet që bën. Por, nëse do të flisnim... Mos më pretendo dhe më thënë që unë të të gjykoj për mirë, mos pretendo unë të të gjykoj... Jo, absolutisht, ti do t'japësh mendimin tënd edhe gjithashtu ke qënë dhe pjesë asaj shtëpie, kështu që besoj që ke diçka për të thënë. Po, vetëm diçka, po, e lidhim së bashku bisedën, është okej. Okay. Vetëm, ti ke qënë bashkëpunëtor edhe keni punuar së bashku me Eglën, nuk e di, ndoshta ti e një edhe më shumë jashtë, është një personazh brenda shtëpisë, pra po luan ajo me këtë gjën apo jo? Jo, unë merrem me fenomenin, me individ caktuar, dhe më thënë nuk është asë drejta ime, asë drejta e tjerëve të merrem me mu, dhe më thënë asë unë të merrem me tjerë. Unë merrem me fenomenin, mu më shqetson fenomeni që të bashkë. Ta shi, se qa ka zjedh me bo, unë kam punu me Eglën si që kam punu dhe me shumë personajet tjerë, në punë ka qenë shumë korrekte, është shumë profesioniste e mirë, shumë e sakt, jeta vetë private, unë shumë kolegë, dhe më thënë nuk është e thënë me që i kam dhe shumë. E kuptoj. Kështu që e respektoj, në punë ka qenë shumë korrekt dhe shumë e saktë. Ovis, më falë, vetëm një gjithë të shkurtër doja të thoja, sepse, okej, sa do afrimitetit që kemi me disë njëri tjetërit si në punë, në një farë mënyre kryojmë një mendim për gjithë se cilin nga ne. A shkurt sa mund të jetojmë ose të bashkjetojmë me njëri, qofë kur në lidhë një punë e një gjithë tjetër. Ka pasur Egla shpërthimet kësaj natyre gjatë punës? Dhe gjo, shpërtime, ne, unë nuk jam psikolog dhe më thënë të... Jo, e ke parë që tjetë, ta gravojnë dhe njërë kështu? Shpërtime gjatë punës... Visi, nuk duham diagnozë, se duke si kur përpysim që është e mjekësore, në tishtë në flasim... Jo, që është e karakterit, se s'ka lidhje diagnozës ajo, karakterit. Dhe gjo, të janë shumë normale, gjithë e cili nga neve, qofë në shpi, qofë e familjarët e vetë, qofë në punë, qofë gjithë ka nerva, ka shpërtime, ka frustrime, ka stres e tjere tjere dhe në momentet caktuara të gjithë ne jemi pjesë të këtyre ndjesive dhe të këtyre... Pra ka patur? Unë duat të... Po, si gjithë, po, unë ka patur, ka shi, dhe gjo, në qëpëse e kuptu, se qatë unë do më dhëmë, në është gjithë tjetë, në qëpëse, unë me kamera nuk kom filmu gjo. Visi ti përdore një fjalë normë, pa tjetër që shoqëria ka norma, po norma shformohet dhe formohet në situatat të caktuara që do të thotë, ne kemi norma të tjera në një varrim, norma të tjera në një dasëm, norma të tjera në shtëpi, norma të tjera në shoqëri. Dhe jemi duke folur për normat e një eksperimenti social izolimi që stimulon agresivitetin, qoftë me ndalimin e cigares, qoftë me pamundësinë për të pasur hapësirën tënde personale, qoftë me të gjithë pamundësinë për të shkarkuar. Aty o bosi furrë. Jo, cigaret ndalojnë në pasere dhe për një duam hirë, ose lihet pa cigare për 24 orë, tani do të frustrimi. Që do të thotë? Që do të thotë? Një sjellje agresive në brenda shtëpisë së Big Brotherit është brenda normalitetit të arsye sepse është krijuar eksperimenti. Pikërisht për të parë këto njerëz në momente frustracioni, se sa e lartë është inteligjenca emocionale dikujt dhe sa punon me veten për të përballuar dhe balancuar. Ata të përgjigjen se do flasin të tjerë. Po unë të dëgjova deri në fund, ti do të mos përgjigjet. Ina përgjigjet visi për pyetjen, ndërkohë do të shpretet Arioni për diçka, kështu që do të thotë. Ti thash mos ka nevojë të vazhdosh më, edhe ti mos u lodh më tepër. E dëgjoj. Si e mendoj unë, domethënë të gjithë këto frustrime, të gjithë këto izolime në Big Brother për mendimin tim, duhet të ndikojnë që ti, pavarësisht gjithë këtyre gjërave jo normale, pra vështirësive dhe sfidave, po, ti duhet të japësh më të mirën tate, jo më të keqen tate, jo direktin, se i bi dhe më thënë, na hanë qenin edhe kur kalëm rrugës në kom, i bi të kapim dhe ne qenin, të hanë dhe ne në kom, prej notit, bëjt njëtë në gjohë, kështu i bi.
Ashtu i bie në momentin që ti je në një pozicion. Po pra ne i me e shëqëri që jemi në Lali, se i bie ashtu. Shëqëria Shqip, nuk i që farë ku Shqiptarë të ofendojnë shëqëri Shqiptarë. E lëme dhe edhe Arionin të ajë mendimin e ti në fundë dhe. Janë më agresive shëqërit e tjera. Me qënë se më pëlqenë shumë se si Ronaldo e Merkon. Më pëlqenë se si Ronaldo e Merkon duke thënë një minutë, që do të thotë ta them deri në fund. Po përdor dhe unë të mërë, një minutë. Se ka dhe një gjë që kur ka lidi Skype, nuk vjen zëri okay. Ja dua shumë mendimin. Po ina po flet sikur është formati i parë dhe në është era e parë që po e shohim Big Brotherin. Ka qenë 1-shi, 2-shi, 3-shi, 4-a, 5-a, 7-a, ky është edicioni i tretë i vitit. Pra, kushdo nga ne e ka parë një Big Brother dhe nuk ka patur gjëra të tilla. Është normalizuar agresioni te 2-shi. Dhe ne ajta është normalizuar te 1-shi. Ta normalizojmë, që do të thotë ne kemi fol shpesh herë për dhunën. Të lutem ta përfundoj si Ronaldo. Jo, jo, po kemi fol shpesh herë për dhunën. Atëre meqense dhuna është normalizuar, ne kemi fol për dhunën për ditë bash ndaj grave. Meqense është normalizuar dhe ka 10 raste në ditë ajta pranojmë. Ka një ndryshim të madh eksperimenti prandaj të bëri të një eksperiment. Jo, jo, ky është diskutim shumë i gjatë. Jo, dua ta jap vetëm këtë informacion. Të bëri të një eksperimenti në ditët e sotme nga psikologët të shio etike dhe ndaluar. Sepse stimulon. Nuk po flasim për normat e shoqërisë. Po ne dhe zgjedhim Moina jemi krijesa me një intelekt të caktuar. Po flasim për individ që kanë mbaruar shkollë të lartë, po flasim për individ të cilët kanë eksperjenca dhe veçantë. Ne jemi inteligjentë ndërkohë dhe ai lanë. Ju lutem se nëse mbi vendoseni nuk do ju kuptojnë, do dëgjojnë asnjë gjë. Unë vjen shpresë njerëzit mos gjykojnë. Është ky është një diskutim shumë i gjerë. Domethënë, secila cilë normalizohen e të tjerë mund ta diskutojmë shumë gjatë, po vis më duhet diçka e fundit nga ty, nga ky nominim midis Eglës dhe Rikës. Kush rrezikon sipas teje? Është duke menduar vis. Ngeci. Jo, mos ka ngecur dhe ka patur okay, shkëputje. I ka shkuar personaliteti i Eglës. Okej, në rregull. Unë nuk dua thjesht që ne të gjykojmë deri në këtë pikë. Pra dua që secili nga ne dhe publiku të ketë një fije mirë kuptimi s'ka të një situatë dhe nuk e ndërgjigj. Po mirë, është ajo që ja punde që dua që të japim secili secili nga ne për ta mbyllur këtë pjesë se do duhet që të kalojmë në një pjesë tjetër. Domethënë, secili nga ne vendos vetë dhe mban përgjegjësi për jo Ronaldo sepse më duhet të kaloj në diçka tjetër. Ikën super shpejt, sidomos kur jemi kështu flak të gjithë. Ka patur edhe surprizë mbrëm për Ledionën në shtëpinë e Big Brother, sepse sigurisht brenda asaj shtëpie nuk ka vetëm zënka e sherrë, më the të thash, por ka edhe momente të bukura dhe emocionale që japin mesazhe edhe i bëjnë njerëzit të ndihen shumë më mirë dhe shumë më ngrohtë. Shkuputemi tani për një hapësirë të shkurtër publicitare, do të rikthehemi më pas sërish tu në studion e Fan Club për të diskutuar të tjera gjëra, sepse sapo kemi nisur. Faleminderit që qëndroni me Top Channel. Ja prisni vetëm pak. Jemi rikthyer sërish live në studion e Fan Club në ekranin e Top Channel. Ju falenderoj sërish që zgjidhni ta kaloni edhe këtë diel me ne dhe uroj që të jemi shoqëri e mirë. Në këtë pjesë të programit do të ndalemi pak te një tjetër personazh. Ai është Romeo. Duket se shtëpia e madhe dhe e famshme Big Brother në këtë javë mban emrin e tij. Qartazi për shumë arsye, duket sikur gjithë shtëpia është kundërtin momentin që u shpalli preferuar dhe lider. Marrëdhënia edhe raporti romantik me Heidin, disa aludojnë që nuk është e vërtetë, disa thonë që ndarja nuk është e vërtetë. Nga ana tjetër Egla i është kthyer kundër një prishje miqësie me Meritonin. Këto dhe shumë të tjera, unë do doja që t'ju ftoja të ndiqni këtë klip për të parë detajet më të vogla që të diskutojmë këtu së bashku, po sidomos romancën që ai ka patur me Heidin që nga fillimi i këtij rrugtimi dhe deri më tani. Që bëjë unë, ti e shëmë si kur unë po t'a fusë ty. Po sa të përbënë? Ti e okej? Unë jam shumë okej. Okay. Që përbënë? Që përbënë?
e kanë helmu situatën ato. Ti e do, ajo të do, për çfarë ndan? Çfarë duhet të bëjë aty tjetër? Çfarë do të bëjë? Big Brother nisi. Big Brother nisi. Mund të jenë bashkë edhe duke bërë këtë lojë. Krisjen, stisjet, lojën dhe këto mendoj se si janë reale. I thash që ti e ke bërë këtë gjë me Heidi, me kap mediat italiane. Po tash që dalin bashkë të çantë, janë lidhur apo jo? Për mua nuk janë të ndarë ata. Kanë ndjenja për njëri tjetrin. Nëse ne dorim të ndarë, nëse nëse që dorim fëto të rakëpërë. Po. Më përqenë se do sullen më shumë. Po, do sullen shumë fare. Do sullen më shumë. Por, i vjen më i natë jemi au ju. Bashkuar në këtë pjesë në studio edhe ksenofoni Lien, ndryshe siç e njohim të gjithë Foni, ai është ekspert i gjuhës së trupit. Përshëndetje Foni, mirë se erdhe. Faleminderit, më shoj gjithë faleminderit. Tani do ta nis më një herë me ty dhe direkt dhe në temë. Çifti Romeo Heidi, okay, andar. Por ata të dy kanë ndjenja për njëri tjetrin në bazë të gjuhës së trupit me atë çka ti mund të deshifrosh? Me ato që pash në fillim të këtij klipi që ishte pak më parë, po. Kishte afrimitet. Temi ndjenja të forta të fuqishme nuk mund të them, por kishte një flirt. Me atë që pe në insert, pra në klip. Po, po në tërsi, me çka ke parë gjatë rrugëtimit? Sepse ajo që më çudit në fund fare, aty ishte ai ulur në gjunjë dhe ajo po qante. Kishte një pozicion shumë të bukur këtu, që ajo kapte veten. Kishte nevojë për përqafim që ky nuk ja jepte. Nuk e di çfarë kishte ndodhur mes tyre, pse janë grindur, pse cila ishte arsye të qarës, por nga ajo që ajo kërkonte një mbështetje nga ai person që kishte aty afër. Megjithatë, ajo video në fund që shoqëroi me atë bisedën që shikoi më mirë të ndajemi, mund të jetë brenda lojës së tyre, por gjithsesi në fazën e parë të klipit kemi vërtet një afrimitet shumë të bukur se shkëmbehen dhe puthje, shkëmbehen dhe ose shikimet që hedhin njëri tjetrit janë vërtet të ndezura, janë vërtet por mos harojmë se janë brenda një, të themi, edhe luftë. Edhe loj, edhe paqe. E kuptoj, po kanë të gjitha. Janë të izoluar aty. Ti e sheh më shumë si, po themi si afrimitet dhe dëshirë për të mbështetur njëri tjetrin brenda asaj loje, apo e sheh se ka pasion edhe ndjenja dhe tërheqje midis atyre të dyve? Deri aty ku lejohet, deri aty që shfaqim, shikojmë që ka tërheqje. Pastaj si çfarë kanë rënë ata dakord? Sepse edhe ajo është lojtare e mirë. Ka luajtur edhe në një tjetër në Itali, më duket apo jo? Po, në Grande Fratello. Ajo ditë se ku vetet e ku shkon. Megjithatë, djali është pak i friksuar, ndoshta kanë rënë në kontakt, ndoshta kanë bërë marrëveshje njëri me tjetrin të tërheqim se kështu do të tërheqim vëmendje më shumë. Kanë pjesën e parë ka patur tërheqje të fortë. Po nëse është kështu siç thua ti Foni, kush prej tyre tregon më së shumti pra që është më shumë pjesë e lojës ose i përfshirë, pra të dy anët? Të dy janë lojtarë, të dy janë të përfshirë ata, të dy nëse kanë bërë këtë marrëveshje që hajtë ndajemi, të dukem sikur ndajemi. Pra të dy e tregojnë me gjuhë trupi që janë të përfshirë në këtë gjë? Dhe në këtë lojë? Në një moment, sepse këtë kuptojmë të gjuhë e trupit, ajo që ne shkodojmë është kur fjalët nuk bien dakord me gestikulacionin që bëjmë ne të trupit. Nëse ata bien dakord që të bëjnë këtë lojë, ne si kapim dot ata, sepse janë lojtarë, janë njerëz të zgjuar, ata janë lojtarë. Paloma, po për ty, më duhet ta them që nuk është se janë ndonjë fan se të ndjen mbështetëse e madhe Romeo apo jo. Unë më pëlqen Romeo për lojën deri diku që bën, është më emocional po ta krahasoj me Donaldin. Gjërat i bën të sinqerta ato që ndjen, por në këtë pjesë, në marrëdhënien me Heidin, më duket pak se është thirrur gjithë historia. Pra nuk mendon që ka vërtetësi aty. Është një pakt, mendoj unë, ashtu siç e shikoj unë në këndvështrimin tim, një pakt i heshtur që ata të dy e kanë bërë për t'u faktorizuar në shtëpi, sepse po të ishin në një marrëdhënie të konsoliduar me njëri tjetrin, në kjo gjëja do bëhej, do konsumohej shpejt. Dhe në këtë rast, ai po e mban Heidin në si më thënë ajër, që Heidi të marri dhe të çojë të gjithë fjalët që banorët përfshihen në shtëpi përsa i përket marrëdhënies së tyre. Pra ti mendon që ata më së shumti janë të fokusuar në lojë dhe jo në ndjenjë? Që sa herë që Romeo kalon në shtëpi, Heidi fillon dhe ngre zërin dhe krijon debate me banorët duke lënë të kuptojë Romeos që
këtu ka vend për debate. Këta janë pjesë çdo prime. Ka patur dhe një bisedë midis të dyve në një moment brenda shtëpisë, të cilët kanë thënë nëse ne rrim më ftohtë me njëri tjetrin, banorët e tjerë do të na sulën më shumë. Eksakt, kjo është duket qëllimi që ata kanë. Strategji e pastër apo jo, nuk e di se si e komenton ju. Shumë e kuptueshme. Nuk është strategji kjo. Loj. Ka një, jo, ka një gjë. Sepse po ti lësh jashtë gjithë ata banorët, ti lësh jashtë në fushë të lirë, siç jemi ne këtu tani, se ne i rrimi ftohtë dhe ata kanë emocione të tjera, kanë kamerën, kanë pjesën prit të dalin fitues, shikojnë benefitet që do kenë, ndoshta edhe paratë që do të marrin, të gjitha këto influencojnë në psikologjinë e tyre dhe i rëndon apo më shumë i rëndon se sa i bën të çlirët ata. Megjithatë ata përpiqen sepse duke qenë çift bëjnë më të dashur nga publiku jashtë. O, prit se do kemi ndonjë dashuri të këpjesa, por jo këtë gjë. Por, ndoshta, nuk kemi gjë, ndoshta ata e kanë zgjedhur ta bëjnë në mënyrë të tillë. Dhe në një mënyrë shumë të zgjuar, mendoj. Okej, Arion? Unë mendoj që i vetmi që nuk po luan aty është Romeo. Romeo është një nga ata personazhe, unë e njoh jashtë, është jashtëzakonisht shumë i mirë, shumë punëtor, i cili është përfshirë 100% në atë format. Romeo e ka humbur konceptin loj. Pra thua është përfshirë totalisht në loj. Një djalë si Romeo, i cili nuk ka nevojë të hyjë në Big Brother për të gjetur një vajzë. Eksakt. Është kokë këmb i përfshirë në atë çfarë po ndodh në atë shtëpi dhe nuk kjo, dhe nuk po luan. Do të thotë kjo që po luan me ndjenjat e hedhit. Nuk po luan. Romeo nuk është nga ata djemë që qanë nëse është për loj. Nuk qanë Romeo për loj. Po, po, luan Romeo është për loj. Romeo është për lotur, Romeo është shokuar disa raste, Romeo një e shihni është i abitur, nuk di se si të reagoj. Kur është kushtet, i abitur? Gjatë gjithë kohës kur e sulmojnë. Unë mendoj, si e kam parë unë marrëdhënien Romeo Heidi, që në këtë dyshe Heidi është më e zgjuara. Heidi po e përdor në mënyrë më të zgjuar marrëdhënien me Romeo, ndërkohë që Romeo është i përfshirë kokë këmb në çfarë po ndodh me Heidin dhe mënyrën se si banorët e tjerë po e shohin. Unë nuk e mendoj në këtë rast emocional që është më e zgjuar kjo marrëdhënie. Nuk e di pse ju e ka pasur. Një njerëz, një njerëz që thotë, një njerëz që thotë mos mandjen, do të thotë mandjen, mandjen. Edhe gjatë gjithë kohës që kanë mandjen, mandjen. Ne kërkon të shpjegohet e marrëdhënia. Çfarë kemi ne të dy? Si do ta zgjidhim ne të dy? Ndërsa ai pa i vendosur ta lotë, more. Është më e thjeshtë se ka. Po, lidhur me këtë gjë, është thetur dhe një hije dyshimi nga Etmiri, i cili ka thënë që Heidi është ajo që po luan dhe është më ftohtë dhe më strategjike. Mirë, Etmiri po i bën të gjithë lëm shava shava. Sepse ai konsideron Heidi një lojtare shumë fort. Po miroi nat. E di çfarë është lojtare fort, ta zhvesh, ta zhvesh mina të lutet. Se ti e analizon më shpesh. Dishe Heidi nga Ronald, nga Romeo. Por pse të rëmangatroni Romeo? Ai se bën, kështu që kemi dhe prisje nga më thuaj lojën e Heidit nëse Ronaldo se Romeo do ishte në atë lojë. Do loj. Noja që nuk është më e zgjuar dhe po i masim IQ ose etj etj. Ka një ndryshim mes kur dashuron një grua dhe kur dashuron një burr dhe pozicionit seksual që marrin të dy në marrëdhënie. Po? Jashtë. Ronaldo, mund të përfshish të përmendësh. Brenda, atëherë brenda është më i rritur seksualiteti në izolim? Si, jo. Mund edhe të anullohet 100%. Jo, jo, jo. Mund të anullohet edhe jashtë. Atë dhe seksualiteti shkojnë bashkë. Po ta dëgjojmë në fonin me që se jo. Jo, po e dëgjoja unë fonin si ishte rama ime. Jo, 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 jo. Jo, jo, nëse të nuk shkojnë bashkë, dëgjoj. Jashtë, ata të dy ndoshta nuk do të hidhin syt njëri tjetrit. Po, sepse brenda është më i rritur seksualiteti, këtë po them. Jeta një tre që aty që në fillim të lojës ka pasur asnjë interes Romeo për Heidi. Zakonisht në një marrëdhënie, grua, kur ai vjen diçka që është më e zgjuar në aspektin emocional dhe më drejtuese. Nuk është më zgjuar apo jo hap dritën jeshile për t'ju afruar një mashkull. Patjetër se ne në fund të ditës këtë bëjmë. Ajo e di që po të bashkohet me një djalë që dhe ai goxha djalë simpatik. Po i peshoi djem do ajo. I peshoi të gjithë. I peshoi të gjithë djem. Ore nuk është Romeo shkoi që mund të ndjojë sa sa. Po i peshoi pra, i peshoi. Po ndjeu diçka që ai do të kishte atraksion në një lidhje me Ronaldin. Kur ka ka ndier duaj për Ronaldo, ai peshoi djem. Më falni, mund të them diçka të zgjuar. Po se ne nuk kam asgjë të zgjuar. Mund të them diçka të zgjuar. E para, mua më intereson pse foni zbeson Darvinin. Ronaldo do më flasësh se më ikën minuta duke thënë atë fjalë. Po të zgjuar, po të zgjuar. Është shumë të zgjuar si që nuk e kanë. Po them diçka të zgjuar, dëgjoj sot edhe diçka. Njerëzit po po çepimi gojën. Mos po surprizo Ronaldo. Njerëzit që nuk e kanë agresionin jashtë, imagjino. Po ti do kanë hyshtur? Ta dëgjojmë njëri tjetrin tani. Ai të flas. Atëherë kemi të bëjmë me dy njerëz që njohin shumë mirë showbizin dhe i kam bërë kalkulimet e tyre për para se të fute në Big Brother. Si që mendoj që shumë njerës si një e njash me njëri tjetrin mund të kemë bërë dhe dile. Heidi Baci është filiza e re e shobizit shqiptar dhe e medjave shqiptare, ndaje dhe shetë kaj shumë.
ndaj edhe u afrua me Romeo, sepse aja sa i ka rënë sy që Romeo është ky Don Juani që të gjithë vajzat donin të lidheshin. Apo se Romeo ka ajo dhe fanca jashtë? Patjetër, ajo që mua më ka bërë shumë përshtypje, jo në primin e mbrëmshëm, po në primin e të martës, në lidhjen me Ledionin, Heidi u mat 3 herë dhe thoshte jam shumë ngarkuar, po nuk po i din lotot. Por Ronaldo, po mirë, sipas teje. Ku kemi të bëjmë një aktrim nga ana e Heidit? Cila do ishte loja e Heidit, nëse nuk do ishte afruar me Romeo, ose nëse Romeo do ishte fare për shkak. Po këtë do ishte një tjetër. Heidi nuk ka bërë gjë tjetër në shtëpi përveç se. Do ishte një tjetër. Ai e thënë dëgjuar, po duke u referuar gjërave që sa shumë. Unë shikoj Heidin luar, pra drama dashurisë, sa të mos jetë shumë inteligjente, pa të jetë më shumë. O Paloma, në shtëpi ka rënë këmbana e alarmit që të gjithë banorët duan të sigurojnë vetes një vend në finale. Këtu përfshim Heidin, përfshim Eglën dhe të gjithë janë kundër të gjithëve. Të gjithë për finalin e po jo, deri dje ishin të qetë siç ishte dhe meritoni me Romeon. Po tani askush nuk pyet më për asgjë. Dhe shumë të qetë kanë qenë. Tani në 2 orë prime një orë ishte vetëm Romeo protagonisti, që do të thotë Romeo është protagonist. Po nuk mendoni që e kanë faktorizuar e kanë faktorizuar të dy me ky shëllimi i çiftit. Po e kanë faktorizuar Meritoni, e kanë faktorizuar Julia, e kanë faktorizuar Heidi, e kanë faktorizuar që të gjithë. Për të krijuar ne situata. Nuk e bëjnë dot, do se janë njerëz. Ata sa më shumë vëmendje të japin, aq më shumë ata do jenë prezente aty. Dgjoj, nuk e kemi të agjerit të gjykojmë një njerëz në qoftë se kur është i ngarkuar qan apo thjesht ty plotët, sepse ne nuk i njohim personalisht dhe nuk e dim se cili nga ne. Ata themun Romeo që e njoh personalisht, nuk është nga ata djem që çan me komandë. Nuk çan me komandë. Pra po thonë më shumë se cili nga ne personale, ndoshta do gjykonte çdo veprim tonin se si ne në një moment ngarkuar. Mendoj që në këtë marrëdhënie është vetëm aktrimi i Romeos. Vetëm aty aktron. Që çan me komandë? Jo, jo, te kjo lidhja. Pa i mund të jam njëri ekspresiv, nëse do ishte aktiv, nuk do ta enjë enjë pilotë. Nëse do ishte, nëse do ishte, nëse mbi vendosen se nuk do të shkojë. Nëse do ishte aktrim, ai di të aktroj sepse e ka në profesion. Por nuk ka pse të çaj me komandë, ai djal preket. Ai djal preket, sepse është njëri i ndjeshëm. Sepse është ndjeshëm. Sepse i erdhën mjaftueshëm element për të kuptuar se ajo vajza Arion. Po do të luajë kur me atë. Po flasi Julit. Po pse na fon? Po. Ka diçka? Ç'është kjo kështu? Komentin tënd foni po edhe. E tham dëm përpara. Ata luajnë të dy. Fazën e parë ata ishin dukeshin që kishin një flirt, kishin një afrimitet. Ajo që duhet është se ata duan një vend në finale siç tha djalin përpara dhe me çdo mënyrë ata do të duan që ta arrijnë. Me puthje, pa puthje, me lot, pa lot, me të shtyra, me të pështyra, ata do vendat që duan atje. Atë që vendosë vendos publiku. Për sa i përket gjuhës së trupit, të gjitha atyre që ata bëjnë janë në rregull. Janë në rregull deri në fazën e parë. Fazën e dytë ata përsëri janë ku largohen njëri nga tjetri, nuk të krijojnë distanca njëri me tjetrin, janë përsëri brenda lojës së tyre, sepse ne kur duam një njerëz afrojmë më shumë kurse duam largojmë. Po të shikosh në fillim të klipit, ai rregullonte flokët e puthet nga pak në kokë, në qafë, ishte brenda shtërës. E kuptoj. Gjithsesi ata duan të vënë në finale, do i përdorin gjitha. Edhe do të bëjnë çdo gjë, po thonë gjitha të u lejojnë. Paloma, vetëm një koment të shpejt nga ty do doja. Ti ke përjetuar këtë rrugtim së bashku me Donaldin. Ka shumë editime në TikTok, në rrjetet sociale që i bëjnë të dy sigurisht vëllezrit bashkë, por i krahasojnë dhe ndonjëherë me mënyrën se si luajnë ose se si flasin, pra në dinamika të ndryshme brenda shtëpisë. E çuditshme se janë dhe binjak. Po mirë. Po të pyesë se ç'do bëjnë në dashmëri. Shikoj, në këtë pikë ka diçka të përbashkët. Në lojë dhe strategji. Në këtë pikë ka diçka të përbashkët. Unë mendoj që Donaldi në lojë ka qenë më i ftohtë në këtë pikë te dashuria. Unë si kam besuar kur dashurisë së Donaldit aty brenda dhe kam thënë që nga dita e parë kam pasur gjithë publikun kundra dhe po kështu nuk i besoj më as kësaj dashurie. Kjo nuk është dashuri, kjo është një lojë, një pakt i heshtur midis të dyve dhe bravo i qoftë që faktorizohen dhe bëhen, ne shohim 2 orë se si i tha Heidi Romeos Romeo Heidit. Çfarë than banorët për këta të dy? 2 orë prime vetëm këta shohin. E bëjnë të gjitha të bashkë. Foni, kemi edhe një moment tjetër dhe një diskutim tjetër që vjen sigurisht nga komentet nga publiku, të cilët mendojnë që midis Meritonit dhe Inisës ka patur diçka më shumë brenda shtëpisë së Big Brother. Oh? Po. Do të ndjekim një çik të insertin e voshkur dhe do të diskutojmë. Edhe këtë tash. Është ndjes. Kemi një mbulim, okay. Mendova unë që ishte insert, por gjëja më thotë që kemi thjesht një mbulim për të, po, për të kuptuar më shumë. Okay. Kur ta Okej, e shohim edhe një herë. Sa do duhet që ta shohë edhe publiku. Është një mbulim në sensin që janë me që janë të mbuluar, prandaj po janë të mbuluar, po. Çfarë lëviz aty fone? Dhe aty ka njerëz aty brenda?
Ka pasur një akt seksual brenda shtëpisë, se kjo është puna që kanë të bëjë. Ka të shoh gjunë trupit, po. U mali korabit. Tani kjo është gjë trupit, kjo gjë. Dhunë. Lëvizjen e trupit. Foni të lutem sipas lëvizjes së trupit. Sipas gjusit i organit. O MG, un kam përshtypjen që Elisa do të qenë duke bërë reportazh në këtë moment. Jo, jo. Reportazh. Dëgjoj. Po. Dhe meritoni do të qenë operatori. Ka qenë ande nga Shpirabu, them unë. Aty, aty kush është aty? Foni të lutem. Aty kush është aty brenda se unë s'po marr vesh. Elisa meritoni. Po, pra na thuaj. E po shikoni që e doja video që kuptoni më shumë është Elisa dhe meritoni. Dhe njerëzit kanë komentuar që ka patur diçka më shumë. Mua po më nxorët jashtë do ti marr vesh me poshtë. Poshtë organit ç'të marr vesh aty. Nuk i nxjerrim. Nëse ka një përpjekje aty. Është një përpjekje, një përpjekje për të... Nëse, kalim një pjesë tjetër sepse jo, do kalim publicitet sepse unë nuk mundem do të shkoj ata një organ që ulet e ngrihet, është e pamundur. Po edhe sikur. Janë gjëra normale, edhe sikur. Kjo është nga gjërat që mund të zdramatizohet, edhe sikur pëlqehen. Mund të jenë edhe duke kryer një mini akt seksual që nuk është në atë moment. Kuptoj më shumë se janë gjëra shumë normale. Nuk kemi asnjë kundër kësaj. Kjo pse natyra e ka mund të ishte edhe duke i dhëm shpinën Elnisës apo ja fikonte për shkak. Shumë mirë e bën. Po çfarë rëndsi ka ta diskutojmë? Ajo mund të jetë lojë, mund të mos jetë gjë fare, mund të jetë lojë dhe ata sfirë sikur për të krijuar këtë që po krijojnë këtu tash. Ju falenderoj shumë edhe për energjinë pozitive. Fani, se na fani Elia, Palosha dhe Arion Musha. Ndoshta me Arionin do jemi edhe në pjesën e YouTube-it. Unë qëndroj në këtë. Po, na premton. Publicitet rikthehemi pas pak që ndroni me Crime Top 10. Jemi rikthyer në studion e Fan Club në këtë pjesë me Bardhin. Ja një duar trokitje edhe për Bardhin. Mirë se erdhe Bardhin. Faleminderit. Uroj që ti jesh mirë, e di që ke disa ditë tashmë që ke dalë nga shtëpia Big Brother në prime-in e mbrëmshëm, je shprehur pak për ndjesitë tua, si e ke përjetuar të tërën, po më thuaj pak cila është ajo fjali ose fjalë që të ka shoqëruar më së shumti në këtë ditë? Këtë ditë? E stres ose siklet? Stres siklet. Stres siklet çdo ditë. Po pse? Po kena lexuar shumë komente, na morr shumë, nashta shumë më shumë se ç'duhet. Me pjesën se si kemi dalë, çka kemi bërë. Po prapë se prapë jena në regull, jena shumë jetë. Po pyetja që të kanë bërë njerëzit më së shumë ti? Pse s'flet, pse s'folqe? Cila është përgjëja jote? Ishte, unë kësha folë ku duhet flesë jam, s'kisha qa me folë shumë. Se kemi dhe në pyetje tona, këtu kështu që do duhet që në frasë, do të nga tregosh. Jo të heshtësh. Me gjitha të, për të gjitha ta që në ndjekin sot në fan klabet, dhe për gjitha to hijet e dyshimit që janë hedhur mbi gjendje shëndetësore të mamas tënde, ke diçka për të thënë për të gjithë? Nona është mirë, ka qenë e sëmur me tension, jo me tumor, nuk ka qenë aqe madhe sa për i pashëm komentet, ishin revoltur shumë njerëz, faleminderit gjithë ata që kanë pyetur që janë kujdes, Sara ka qenë e ka vizitu, e kemi parë, e kemi parë, të gjitha. Jena kënaqë bashkë, në fund ditës, mu më intereson familja. Okej. Okay. Edhe familja është mirë. Nona është shumë mirë, nuk ka pas... Okej, tash njerët kanë me komentu, është normale. Tani, Anait Kaloti, personazh po dhe ish banor i Big Brother, ka thënë këtë gjë, se nëna jote nuk ka qenë në spital, ditën që ti ke dalë nga Big Brother, ti ke dalë me datën 9 mars, dhe a i thotë se në datën 8, nëna jote ka qenë në Gjermani, e pranishme në një koncert. Keti një koment për këtë gjë, të ishë për ti qartësuar gjitha gjërat me qënë sektu. Nona nuk ka qenë në Gjermani, për Gjermani s'kisht orë me datën 6 mars, në atë koncertë nuk ka marrë pjesë fare, nuk e di, a egziston e fakt nëse e ka po në kush le ta nxjerë. Në spital ka qenë, po s'du me dhonë që ka flejt 24 orë aty. E ka shku vizitu dhe u këthy. Ka qenë e smur me tension. Është këthy në shpe dhe nevoja për të pasur të birin ofër është shumë normale kër është një nonë është të smur. Opa, është mëse kuptushme kjo pjesë, jemi në regull me të tërë. Në tani ka patur shkrimet të ndryshme, deklarata, tension, midis menagerit tënd, Jetmirit, edhe Sarës, pra të gjithë ju të përfshirë në të gjithë të vorbul. Më thuaj diçka më shumë për të gjënë, çfarë bëhet me situatën me Jetmirin, pse gjithë ajo gjurulldhi e madhe? U bë shumë e madhe shkaku, ndoshta i... Jeni miq ende, është menagerit ende? Ajo u bë e madhe, si shkak ndaj hijeve të zeza, apo dyshimet që hodhe Sara natën e primit,
për të cilat ajo kishte arsyet e veta, unë mendoj që ishte diçka aty. Por jo për nënën. E kuptoj. Nuk ishte për nënën, nuk ishte për shëndetin e nënës. Po për çfarë? Ishte për disa situata që sa kishte po. Disa story, disa reagime gjatë kohës që ne ishim brenda. Po pse ky konflikt dhe ky tension midis Sarës edhe menaxherit tënd? Kishin keq menaxhimi i situatës kur unë isha brenda. Ishte arsye pse Sara ishte revoltu për shembull. E kishte pa ca story ose fotot me mua që janë fshi edhe është vajzë është revoltu. Po, Jetmiri ka qenë edhe në fan club edhe është shprehur. Ndoshta deri diku e kemi kuptuar që ka patur ndoshta jo pëlqyeshmëri të madhe kundrejt Sarës, të paktën kështu është kuptuar nga i gjithë publiku dhe nga ne. Ti tani me Jetmirin, je mik, ai është menaxheri yt? Na trego diçka më shumë për këtë. Unë me Jetmirin nuk kam bisedu që nga dita e nesërme që dola prej kësaj shtëpisë nuk kemi pasur më kontakt. Nuk keni patur komunikim që ditën e nesërme që ti ke dalë nga shtëpia? Për çfarë arsye ti nuk e qenë dakord me atë çka i shprehur dhe ka thënë? Unë do ta zgjedh atë dhe do ta bëjmë publike një ditë ose jo, është diçka tjetër, por kaq kam për të thënë për atë. E kuptoj. Ina dhe Ronaldo, keni ju komentet tuaj? Atëherë, e para unë mendoj që nuk mendoj që Bardi ka qenë lojtari i dobët të shtëpisë. Si Sara është shprehur jashtë që duhet të flasim më shumë. Unë Bardhi në këtë edicion e kam parë si një Luizinho të Big Brother Treshit, duke ndjekur të gjitha strategjit të mirë menduar nga Bardhi, si që thasë dhe Sara së herë në parë. Lyria e flokve, gjetja e një partneres shumë shpejt, dhe një deklarat që jashtë do të duen vite muaj për të thënë, si që theti Sarës, je nëna e fëmijëve të mi. Tani, Ronaldo ndjes, me qënë se kaluam të Kloja, jo, do t'i përgjishem, do doja që... Jesë, nuk e përfundova. Jo, e di që nuk e përfundove, po kaluam të Kloja dhe të strategjia. Do doja një koment të uaj në përsa e përket... Po pra, dhe do dalë të komentit e historia, të lutem, ta përfundoj. E di, po ta lidhim ashtu si që duhet një radhë. Po, se kam baruar, madje, u mendoj që Bardi ka qënë, ti Bardi e nëzore Sarë nga shtëpia, duke e lënë që ajo të kishte tentativa për të futur në banjo, duke mos e ndaluar asnjë moment, se Sara aty nuk të drejtoi armën që ndalo aty se e shkrepa. Sa i përket gjithë historisë që ka ngjallur shumë kuriozitet në media, një prej ngjarjeve më të shitura të showbizit do të quaj unë. A kemi Bardhi të bëjmë këtu me një skenar të sajuar nga ju të tre, ti, Sara dhe Jetmiri, për të shitur ndoshta koncertet e tua gjatë verës dhe klipet? Jo, se mua nuk më konvenon se të hedhësh menaxherin për të cilin ti thuaj që unë jam mirënjohës për gjithë suksesin tim, vetëm se ka bërë tres, nuk ka bërë story për Sarën, mua kjo nuk më qëndron. Jo, nuk e spjegova atë pjesë pse ose për çka nuk kam folë me Jetmire. Nuk e spjegova atë pikë, thashtesht nuk kam folë. E dyta jam shumë mirënjohës, gjithmonë, për atë që ka bërë për mu gjithë karierën time. E treta, Sarën nuk e kam ndalu atë ditë sepse ishim në një lojë. Në atë lojë ne po luanim. Kjo ka desht me vetë dëshirë dhe ma ka thonë shumë herët që unë du të avuz toalet shuk shuk shuk. Po ti Bardhi e di që kur dikush futet në banjo, del nga syri i Big Brotherit, pra ty loja përfundon, ti nuk e monitoruar dhe ti mund të shpëtoje partnerën tënë, dhe unë mendoj që ti ke luajt edhe bravo të qoftë. Tani edhe përveç asaj që thot Ronaldo, që vlen sigurisht, ka dhe një pikë pyetje tjetër të madhe. Unë besoj që është skenar, do më thonë absolutisht nuk do doja të dyshoja dhe shëndeti nënës. Është një skenar i mirëfillt showbizi dhe bravo i qoftë. Tani një pyetje që mua më vjen natyrshëm, edhe nga ata. Pyetja është, ja ta them unë ty, pse Sara duhet ta hidhë këtë gjë në prime? A mos ndoshta e ka thënë Sara Jetmiri Sarës që ti plasë në prime? Po, dhe pyetja tjetër bashkangjitur me këtë është kjo. Po, pse? Vetëm pak Ronaldo. Nga doli Sara me këtë dyshime? Kishte dyshime tjera jo. Bashkangjitur me këtë pyetje, un kam edhe një pyetje tjetër Bardhi. Pse ti nuk ke akses në Instagramin tënd? Pra, bëhen veprime, bëhen shkrime, deklarata. Po, si në Instagramin tënd, bashkë me Sarën, me Jetmirin, ti je në Instagramin tënd, pse nuk je ti akses? Pse vendosë të tjerë, ke ndoj kontrata, apo diçka që ndoshta të ndalon edhe... Po, nuk i kemi zgjidhur. Që ta kuptoj njerëzit, se kjo gjitha është prata. Nuk i kemi zgjidhur dhe thash nuk kemi biseduar që nga dita nesërme që unë kam dalë, por si do qoftë, sot dhe hapët Instagram jam i ri. Do hapësh Instagram tjetër? Po, dhe do lancote profili i Sarës. Atëherë, nëse ti thua që në një kontrat, ti nuk e patur akses për hirë të kësa kontratë, në Instagramin tënd, tani të thapësh një Instagram të ri, foton me maman tënde në spital, kush e ka postuar? Ti apo Jetmiri? Atë e ka postuar Jetmiri, por e ka dërguar motra ime. Pra ka dërguar motra jote me njërë nga spitali dhe por, ka postuar Jetmiri, pra nuk e qenë ti jo, ata, që e ke postuar. Ata kanë bisedu edhe onë të thash, deri atë ditë. E kuptoj. Edhe i kam tregu që ka me shkru për me ja ushu kurreshtin njerëzve,
kena bisedu bashkë atë ditë. Tani e rëndësishme është të tham, që mamaja jote është mirë dhe kjo është gjë e rëndësishme. Mami ka pasur 3 ditë tjera pa qef. Po shoqëri zotit kaloi. Tani do doja shumë sinqerisht edhe shkurt një përgjigje nga ti. Cila është arsye hatërmbetjes konkretisht midis teje dhe Jetmirit? Po atë besoj është shumë personale dhe nuk kisha dashur me fol publikisht. Enxhi, mund bëj një koment? Po. Besoj ke pasur kohë siç ke lexuar komentet të dëgjosh dhe mendimin tim, kështu që nuk po e përsëris veten, mendimin tim për ty. Unë do t'jepja vetëm një këshill që mund të mos ta marrësh, se është okay, nëse se merr, do doja që ti të merrje kohën tënde për të qetësuar dhe për të kuptuar se ku qëndron nga gjithë izolimi dhe nga eksperimenti që kalove. Personalisht mendoj që sjellja jote është sjellja që duhet të ketë çdo djalë në Shqipëri dhe çdo burr, në mënyrën se si i trajton vajzat, në mënyrën se si zgjedh që të ketë konfliktin etj etj. Dhe jam pak e keqardhur që sot që të kam përballë nuk kam atë energji dhe më dukesh pak i shpërfituar, paktën sot. Më vjen shumë keq për këtë, do doja shumë që ti të fuqizohesh dhe të rikuperohesh, sepse e shoh që nuk je mirë, nuk je. Po që ta kuptoj Bardhi dhe më mirë, Ina, në çfarë sensi i shpërfituar? Pra, çfarë, të duket i lodhur, të duket i tensionuar, nuk të duket vetja? Më duket i ngarkuar, më duket i frustruar, më duket jo ajo që kam parë brenda shtëpisë së Big Brotherit, jo me atë qiltërsinë, sinqeritetin, të paktën për mendimin e vet që ka pasur goxhat fort, unë nuk mendoj, unë kam thënë që unë e shoh Bardhin në finale, sepse kam parë. Çfarë do të thuash me këtë, Ina, që të kuptojmë pak më? Do të them çfarë ka ndikuar te Bardhi që ai mos jetë, po themi, në atë më të mirën e tij, do të thotë pas izolimit, ndoshta përballja me një vrull komentesh negative, ndoshta përballja me gjithë mendimet që secili ka kaq shumë mendime dhe diçka për t'i thënë, diçka për ta drejtuar se si duhet të sillet Bardhi. Bardhi ka humbur atë individualitetin e vet, papritur çdo njeri e di se si duhet të thoj Bardhi, e di familjarët besoj kanë folur, Sara ka folur, menaxheri ka folur, dhe të gjithë po i thonë çfarë do të bëj. Ta dëgjojmë edhe Bardhin si e komenton. Dhe thjesht mua më vjen keq që Bardhi më duket sikur s'është vetja, pra ka shumë zëra në kokën e tij sa. Jo, atë i kam qartësu, faleminderit për fjalët e mira që i dhan në fillim. Atë i kam qartësu shumë mirë. Ishte stres i madh sepse nuk ishte vetëm dalje nga Big Brother. E kuptoj, por nuk mendoj që për një javë mund të qartësosh aq shumë presion. Ishte dalje me situatën me Sarën që kishte shumë kritika e mesazhe, bla bla, ishte situatat e Sarës që ne dy rrinim afër njëri tjetrit. Sepse ajo është personale, s'do guxoja kurrë që t'i them dikujt çfarë do të bëj me marrëdhënien me partnerin e vet, se një njeri nuk e bën këtë gjë. Ajo është të përket vetëm ty dhe partnerës tënde, shumë personale. Ajo që them unë është që ty të duhet më shumë se sa një javë për të përballuar, sepse ty vërtet ka ndryshuar jeta. Pra nëse ti ke pasur strukturën me një menaxher, me koncertet e tua, me studion, rutinën, prindrit etj etj, unë shoh që ty të ka ndryshuar jeta tani dhe unë mendoj që për këtë ty do të duhet pak kohë që të gjesh kush është Bardhi tani. E kuptoj, tani Bardhi sigurisht do të marrë ditët e tij, kohën e tij. Po patjetër, po. Për të rikuperuar, për të bërë atë çka do, me Sarën sigurisht, marrëdhënien po e përjetojnë jashtë, Sarën e ka dhe këtu me vete, duken shumë mirë. Për tek sa më qenë se përmend dhe momente të bukura dhe të mira të Bardhit, unë ju ftoj që të ndjekim të klip, të shohim momentet e tua më të mira të përmbledhura brenda shtëpisë, që ti dhe ti rikujtohesh edhe një herë, edhe ti kesh një kujtim të mirë. E shohim tani klipin dhe rikthehemi pastaj. Ty ta kom qërë zamrës, kom qërë gjirë logari. Ta shtë isha ti kom gjujtë dhe nurin ta kom gji. Ama kujtimet, për qafimet, e premtimet. Atë për qenë sa? Në zamër gërë i ki, kërë kush nuk kërë. Së mene që e meritojta. Ama kujtimet, për qafimet. Në vërë i në to, është të me kje, është të me kje. A në dhamë shëqërë që o këto dhe të shamë ujtë menaj. A do të bëjmë një tjetër bëtë një që na të për mos largu mi. A po tre zavra kur për tiri, tiri, tiri. Do ty. Hiri, hiri. A po tre zavra kur për tiri. Kur gjo me ty së bo pa hiri. Hajde për një një tjetër në betu mi. Që na të kur mos largu mi. Edhe në sëri së dasu mi. Vjen ka që da kum gritu ni. Hajde për një një tjetër në betu mi. Që na të Baj kish ndo menjen e vet, sa mu plumi, s'më vret. Hajde për një një tjetër në betu me.
Okej, okay. Bardi, si ndihesh tani që ishte gjithë ato momentet brenda shtëpisë? Shumë mirë, që tash keni refreskim shumë i mirë, se qëto momente si pas nga këqyshëm, të i këqyrë këto të këtijat. Të thash pra, merë kontën të. Po jo, të mirën, të mirën e këmë gjithë. Do të figjeroja dhe një libër, Princin e Machiavellit, se ti ke parimet forta dhe do të gjesh vetën. Oke, okay, falim dire shumë. Po mirë, dhe me këto të Machiavellit, unë mundurem të imboj, kështu ato të minjat, do të besoj që e kam tregu. Jam shumë e sigur që do këthe shumë shpejt e vetja jo të Bardi. Aty jam, aty jam. Bardi, qëfar të ka dhënë kjo Big Brother? Nëse Big Brother, më ka bo me njoft vetën shumë a shumë, më ka bo me po vetën sa jam i durushëm, më ka bo me po vetën sa jam lojtarë ose fake, më ka bo me po vetën sa jam i menqër ose naiv, më ka bo me po shumë anë të mirë ose të këshia të vetës që... A do rikthehesh në shtëpi o Bard? Nuk i kom po. Do rikthehesh në Big Brother nëse të bëhet? Po, që tash mesarën, në shtëpi apo thu, në banesë? Vetëm, pasarën. Në shtëpi, në shtëpi. Në shtëpinë Big Brother VIP. Nëse do të dëftonin të rikthehesh atë brenda. Ju mund të rrini sa duash, po flas Big Brother VIP. Jo, se di s'kam koment për këtë se nuk kemi ndaj. E kuptam, gjithsesi ne jemi në fund të programit për sot, se kaq edhe Bardi do më shku në shtëpi, se majtëm shumë. Isha të thonë ti më live deri këtu mundemi. Isha të thonë se e gjeta edhe atë gocën atje që po na shet tani. Starën që e ke përball do thua, të qartë. Që kam përball, që du shumë edhe jam shumë mirënjohës për gjithçka që ka bërë për mua sot. E kuptoj, një dorë trokite dhe një gjë të fundit. Nuk do doja që të largohemi nga transmetimi live pa të pyetur në debatin e meriton Romeo, kë mbështet, vetëm emrin të lutem. Me sa kam po unë, meritonin. Mbështet meritonin. Okay. Vërtet. Bardin, wow. Falenderoj shumë që ishe pjesë e Fan Clubit sot. Shumë suksese për ty. Presim projektet e tjera muzikore. Ne do na duhet që ta shkëpusim transmetimin live këtu sepse ky ishte minutazhi për sot. Ne do të kalojmë në YouTube, ju lutem, për gjithë ata që na pyesin dhe na shkruajnë që pse transmetimi nuk është live, na thoni që është live. Në YouTube nuk jemi live. Ne do të, ju do të keni mundësinë, pasi ne të përfundojmë pjesën tjetër në YouTube, ta shikoni pak më vonë. Mos u shqetësoni, se të gjitha gjërat në vazhdim do të keni aty. Ju përqafojmë, ju puthim, të dihesh sa më të bukur. Shumë dashuri, kujdesemi për veten edhe për njerëzit që keni pranë. Të dielën tjetër shihemi përsëri së bashku këtu në studion e Fan Club. Përpafshim. Jemi sërish në studion e Fan Club. Asa mirë. Do e trokitje të ngrota për të gjithë. Tani kemi, Bardi ti qëndrove me ne edhe për pjesën e YouTube-it, kështu që faleminderit dhe vlerësojmë shumë këtë gjën. Kemi Sara Karaj. Hello. Faleminderit që erdhe sot në Fan Club. Faleminderit. Edhe si gjithë o palën, dy të eliminuar nga shtëpia Big Brother, një kosisht dhe temi keni qënë pjesë e shtëpisë, shumë pra njëri tjetërit jeni eliminuar, nuk e ti po njësë me ty Sara, mi qënë se edhe vajzë në këtë pjesë. Ke patur kohë të reflektosh ndonjë çik se ti sa ke dalë mbrëmë edhe a ke fituar ndonjë çik gjum, a ç'bëhet? Flejt nuk kam akoma, them drejtën. Jam më kanë dhënë shumë dashuri. Okay, kjo është mirë. Edhe kam nejtë mbram duke i lexuar gjitha ato mesazhet, komentet. Dua t'ju them gjithve shumë faleminderit për gjithë pozitivitetin që më kanë dhënë. Edhe pse aty mbrenda ishte vështirë që ta konceptonim çfarë po ndodhte jashtë. Po, kam pas pak kohë të reflektojmë. Silvi, po për ty, si ka qenë? Po, pak a shumë me njëjta gjë, po e vetmja, domethënë vetmi konsolidim kanë qenë mesazhet e mira që më kanë çuar. I falenderoj të gjithë dhe shohim tani çfarë mundësisht hapen përpara. Tani për të dy ju, çfarë mendoni se ka qenë gabim, po themi, në lojën tuaj apo qëndrimin tuaj në shtëpi, apo edhe çfarë do donit të kishit bërë ndryshe? Atëherë unë mendoj që kam hyrë në një moment që kanë qenë shumë përplasje duke ndodhur në atë shtëpi, edhe ndoshta nuk ka qenë momenti i duhur për të pas mundësinë të njihem ose të tregoj veten. Kam hyrë direkt, do më thënë, në lojë, dhe aty ishte kriju një konceptim që nëse ti nuk zihesh, nëse ti nuk të rëgon një antën të negative, ose nëse nuk kap situata, ti nuk je për... Të pjesë e lojës. Po, është dhe unë e kam nduar shumë ndryshe, parës të hyrë aty. E njëta gjë të për ty, Silvia, po? Po, paka shumë e njëta gjë, do më thënë, të futesh në ditën e 25, nuk e di se sa e mi futur ne, normalisht që situatat ishin kriju a që në për para.
ndoshta ky ishte edhe gabimi jon, ndoshta duhet ishin futur që në fillim. Pjesa tjetër është që e njëjta gjë, niveli i argumentit në shumë raste që donte dhe duhet vetëm me bërtit, me ulërit dhe vetëm një mënyrë se si mund të futeshe ose të kapje primin ishte kjo. E kuptoj. Po Bardhi. Jo, veç se jena mësu me Ledionin. Deshta me thonë Silvjes, vlaçko atje mrena kena kalu shumë mirë. Edhe komendu që shumë që një mirë, po jashtë nuk është gënyë shumë. Nuk e vlerësoj atë që i ke bu me Soren, për atë foton edhe atë rostin, që të njerë ke nejtë me to dhe ke dole ke epa deklaratë shumë gabim edhe shumë zhgënjyse. Po, atëre du që ta shpjegoj... Nuk e di pse, nëse mu në shme nga spjegu dhe neve, se po nga intereson. Pra, për të qertuar pak edhe për publikun. Po, pa tjetër, pa tjetër, atëre du që ta shpjegoj këtë, po, atëre. Po, pa tjetër. Atëre, unë në asë një moment, në asë një video nuk kam pësojnë që kam qënë një shqisarët, su që duqët të hishet kjo si nga gjithdo portal, nga gjithdo gjë. Tjetëra është në qëfë se del e videoja plot që nga është bërë intervista para se të futeshim në Big Brother, asë nuk kam thënë që kam flirtuar me Sarën. E ke thënë se ne kemi dëgjuar. Jo, në qëfë se del e gjitha, nuk kam thënë. Kam thënë që më kam pyetur disa herë që kënjef, dhe unë kam thënë që po njëf këto dhe besoj që kam edhe foto jashtë. Kjo ka qenë konceptim. Më falj, ka qenë një nga momentet më shumëtuara për mua në fan club deklarata jote, që në fan club ne kemi të gjuar fjallin që si mund të pritet, që nuk kam bërë asë për të qenë. Vetëm një gjë sepse po mbyllja jote është aq e plotë se sa e fillova. Jo, fjalia është aq e plotë sa nuk ka montazh ta marrë përsipër që të ta shndrojë. Atë në asnjë moment nuk kam thënë që kam qenë ish i Sarës, se kam shpjeguar edhe bëra ish, kam flirtuar me Instagram që me ish. Shumë mirë, atë nëse un thash, e kam thënë edhe brenda, nëse un do kisha një ish të dashur aty brenda nuk do isha futur. E kam thënë edhe aty brenda e them edhe sot. Tjetër është që nëse del videoja e plot, besoj që Silvi, të lutem. Jo, na takon dhe neve, sepse kjo intervistë tani. Po, atëherë dgjoj. Tjetra është Silvi, vetëm diçka përpara se të më shpjegosh. A mund ta mbyll domethënë si çështje tjetër? Absolutisht mund ta mbyllësh, por vetëm për të qenë korrekt dhe saktë. Jo, duhet ta mbyll pikërisht. Kjo intervistë ka qenë në Fan Club ekskluzive. Dhe duhet ta mbyll si po pra se në video kishte dalë si a është apo jo. Është folur për flirt, Silvi. Shumë mirë, shumë mirë. Atëherë gjithsesi, nëse është keq kuptuar, unë dua që të kërkoj përsëri ndjes. Nëse është keq kuptuar, unë mendoj që Sara është gocë super, edhe aty brenda e kemi njohur dhe unë kam besuar që në ditën 1 tek dashuria e Bardhit me Sarën. Dhe nëse është keq kuptuar, kërkoj ndjes publikisht. Më fal, çfarë mendoj që është keq kuptuar? Nëse siç është keq kuptuar, pra sepse pam edhe dy lajmet kur ishin brenda. Tani nëse unë dal dhe them që unë kam flirtuar me Enxhin asu në Instagram. Tu kanë vënë për keq kuptim. Më fal pak, më fal. Dhe nuk të bën ti ish me Enxhin. Nëse unë dal dhe them kam flirtuar me Enxhin asu në Instagram, ka vënë për ne keq kuptim. Kjo nuk të bën ti ish të Enxhin asu. Po mirë. Ajo jo, ti po thua që nuk e njeh fare, pra tani duhet i vënë këtë gjë. Nëse ke flirtuar me ndonjë nga vajzat dhe përgjigja jote ka qenë Sara. Nëse ti do ta shohësh të gjën ne mund ta shohim, po thjesht për të qenë të drejtë dhe korrekt. Si video aty po. Por duhet që të dalë videoja e plot, e regjistruar nga fillimi deri në fund dhe un kam përmendur dhe un madje më vjen natë sepse me gocat kam folur edhe diçka tjetër mbrapa mbasi po filmoheshe. Dhe i kam thënë që nuk ka lidhje fare, sepse un nuk e dija që këta brenda kishin lidhjen para se të futesh apo jo. Që nuk ishte mund të thoja do diçka të tillë para se të futesh, do ishte komplet autogol për mua. Që nuk mund të ta thoja. Tani e kërkova ndjesën që parë dhe jo, ti kërkosh ndjesën e parë dhe ti duhet thua unë doja vëmendje sepse po hyja në shtëpinë e Big Brother ma 50 ditësh. Nuk e kisha parë të vëmendje. Histori fallë. Dgjoj, nuk e kisha parë të vëmendje. Ti duhet të kërkosh ndjesën. Do ta çuna fjalën e Silvit ka qenë. Dgjoj, unë mendoja se do ishte ndryshe ky. Mendova se do ishte ndryshe ky fan club. Nuk e mendoja që do isha bërë ta qitje këtu e thash edhe pak më parë dy muaj me ty po merrni me Silvi të lutem tani këtu kshu do bëhet prapë këtu si në prime të dolën lajme në shtëpi që ishte bardhi pra aty që ishte bardhi aty dhe kam kërkuar ndjes çado më ore ishte lajm në shtëpi kam nuk e dija që ishte atë fjalë po bardhi
Ideja është me zgjidhë këtë problem. Keni qenë në shtëpi tani një sekond. Nuk e sqaroj kur të vjen. A mund të vë pikën sa gjëje të lutem? Tani unë kur kam Silvia ka bërë këtë për vëmendje. Tani shikoj një sekond. Një sekond. Mendoj që e ka bërë për vëmendje. Tani, un mbasi kam dalë nga Big Brother, kam vazhduar jetën time. Jam le të themi në një lloj forme në një marrëdhënie me dikë jashtë, me një gocë që ka pas nuk ka një jetë shumë private sot, ka pas qenë e botës televizionit, e kemi pas njohur përpara dhe për shkak të respektit të asaj, unë nuk dua më që të vazhdohet kjo gjë sepse mund të na ndikoj tek jeta ime në vazhdim, siç edhe e thash edhe pak më përpara. Siç edhe ja u kam thënë juve. Për sa i përket Bardit, i kam thënë edhe aty brenda e them edhe këtu që nëse kjo gjë është keq kuptuar, unë kërkoj ndjes. Por nëse del ajo video e plot, unë nuk e kam thënë në asnjë moment një që ka mund të kem qenë ish i saj apo që kam flirtuar me të. Kam thënë që kë ke pas njohur përpara, kam njohur këtë. Silvi, dhe në bazë të kësaj kam thënë po kanë qenë. Gjithsesi, unë pranoj atë video që është aty, e pranoj në rregull dhe kërkoj falje. Nuk ka, siç e tha edhe më duket dije në një diskutim, nuk ka asnjë gjë të keqe të flirtosh, por gjithsesi nuk ka asgjë të keqe të flirtosh, më dëgjoj. Nuk do ta bëja Silvi, vetëm pak. Në këtë diskutim përfshihen disa njerëz. Ashtu siç ti thua, un jam në një marrëdhënie jashtë dhe nuk dua. Shumë mirë, nuk dua më të diskutoj më këto gjëra, sepse më ndikojnë edhe mua. Të që kam të rëndësishme ta them. Po. Ne jemi njerëz të rritur dhe e mira është që për gjërat që flasim, për sa kohë i themi publikisht dhe ne jemi të vetëdijshëm që i themi publikisht, të mbajmë përgjegjësi. Atëherë, sepse çfarë ndodh, si vjen me gazetarët apo kam shpjeguar. Se nuk do të treguam me ashpër, por më dëgjoj vetëm pak se po, kjo gjë po merr një dimension tjetër që s'ka pse merr. Kur ne themi diçka, e mbajmë përgjegjësinë dhe nuk ja hedhim topin as produksionit, as stafit, sepse nuk është serioze. Të kuptoj, të kuptoj. Tu ka njerëz të tjerë që punojnë, ka vajza gazetare profesioniste që merren me këtë gjë, ne kemi të gjitha intervistat bruto po deshët. Nga fillimi deri në fund pa i prerë fare. Më mirë ta mbyllim këtu anë. Enxhi më mirë ta mbyllim këtu, nëse do të vazhdojmë këtë diskutim, më mirë të çojmë të ikim. Më mirë kështu. Silva, jo është. Jo, se unë thashë se vetëm që doja të diskutoja me diçka që ti s'do ta bësh, kush është i lirë të ikë nëse do. Të lutem o Silvi, mos ik, të lutem. Thjesht do duhet ta sqaronim të gjën dhe mos ja hedhim fajin njëri tjetrit. Na jep kohë televizive tani më shumë. Tani është gjithë ajo, nëse ti ke dëshirë të rrish, është totalisht dëshira jote. Unë nuk detyroj askënd që të rri në këtë program. Kjo është absolute. Sara, për ty edhe ti gjithashtu ke qenë po themi pjesë e debateve, ndoshta jo aq shumë sa ti thua se nuk do dohet të ishe pjesë e gjërave të tensionuara, por ke patur po themi dhe konflikte, edhe janë hedhur dhe fjalë të ndryshme kundrejt teje. Si e ndjer ti apo edhe tani që ke dalë familjarët e tu për atë çka Ilnisat ka thënë të është drejtuar për Dubajin e të tjerë për ata që nuk e mbajnë mend. Normalisht nuk jam dje mirë, nuk është një etikë e bukur, mbase ndoshta Ilnisa është dhe pak moshë mbarë meje, ka pas mundësitë, ka pas më shumë experience, mund të ketë vizituar Dubajin, i ka pëlqyer dhe sugjeron dhe të tjerit, nuk ka ndonjë gjë të keqe këtu. Gjithsesi, faleminderit për sugjerimin, do ta mendoj, pse jo? Ndoshta është vend i bukur për ta vizituar, unë nuk kam qenë ndonjëherë. Por mendoj se disa shumica personazheve aty kanë pas një avantazh sepse njihen edhe nga jashtë. Unë kam hyrë aty, nuk kam njohur asnjë, domethënë nga jashtë, edhe normalisht që kanë më shumë experience në televizionin shqiptar, din ta shesin veten dhe më mirë, kanë dhënë më shumë për audiencën shqiptare, unë nuk e kam bërë këtë gjë, ka qenë hera parë që jam rikthyer në televizion pas 10 vitesh. E qartë. Ndërkohë ke patur edhe debate të tjera, qoftë edhe me Eglën apo edhe me Romeon dhe për këtë të fundit je shprehur që ai i përdor njerëzit. Mendon që po e përdor dhe Heidin për lojën e tij? Kjo është një pyetje shumë e vështirë sepse kemi gati 2 muaj, shumë njerëz që po diskutojmë të njëjtën temë. Por pavarësisht kësaj gjëje, un kam pas mundësinë që të rri në shtëpi, të jem afër Romeos dhe kam pa që është një person me vërtet i ndjeshëm. Shpresoj që mos të jetë duke e përdorur atë vajzë sepse un kam pas mundësinë që të kemi krijuar një miqësi unë dhe Heidi, dhe më duket shumë vajzë. E ke pëlqyer si njëri dhe si banorat. Do dëshiroja shumë që mos të jetë duke e përdorur. Por Ronaldo?
Dëgjoj, ka pasur një problem që unë dhe Ina kemi diskutuar në studio, si me Silvin, si me Sarën, dhe me shumë banorë të tinë që rinë që janë futur mbrapa natës së parë. Dhe duke sigur të gjithë këta banorë shkonin kundër Ilnisës, sepse kështu kishin lexuar disa komente. Fatkesi e madhe për ju. Kam një pyetje shumë të sinqertë, të kam parë një natë live, teksa po i thoje Meritonit që nëse unë filloj flas gjëra për ty, çfarë mua truri im i zgjuar, më bëri të mendoj që ti u fute në shtëpi pas deklaratave që kanë bërë shumë buj që nuk dua t'i ritheksoj. Okay. Apo kërcënoje ti Meritonin në mënyrë direkte për ato deklarata që janë bërë jashtë? Absolutisht. Çfarë dihet ti për Meritonin? Absolutisht. Mua s'më ka pëlqyer ajo gjëja dhe në radhë të parë, un kur kam hyrë atë shtëpi, kam qenë e para që jam afru me Meritonin edhe Ilnisën dhe e kam mbështetur ndjenjën e tyre jashtë pjesës së lojës. Nuk po marr kronologjinë e historisë. Po. Ti konkretisht e the Meritonin, nëse unë filloj të flas, bëhet atëherë, më që e pas ke parë live, ai kishte për këto deklarata? Unë isha te krevati im, ai ishte te pjesa dhomës tjetër dhe nuk po me lente rahat, po me ngacmonte, po me thonte që ti do mbash mend për mua këtu, këtë andej dhe po vazhdonte dhe unë i tha, shiko, Meriton, nëse ti nuk pushon këtu, unë do t'i nxjerr të palara ty. Po çfarë të palara? Ishte thjesht një presion. Palarat nuk ka lidhje fare me televizionin, portalet, sepse portalet unë e di se si mund të sajohen, kanë qenë disa gjëra personale që unë mund t'i di për Meritonin. Kam deklaruar aty që ne kemi edhe shoqëri të përbashkët, por është një gjë që unë kurrë nuk do e përdorja, sepse është gjë shumë e shëmtuar, edhe pse Meritoni e ka bërë atë gjë me shokun e vet, Romeon, unë nuk do e bëjë mas një banor, se nuk me lejon digniteti ta bëjë një gjë të tillë. Thjesht ka qenë një presion që ai mos më ngacmonte më dhe të më lente që të flija gjumë. Silvi, se të shoha dhe të mërzitur dhe me thënë të drejtën nuk më pëlqen kjo gjë, se jo, jemi këtu shumë miqësorë, do i diskutojmë gjërat së bashku. Tani ke patur dhe momente interesante, gazmuar brenda shtëpisë, ke patur duket ndonjë pëlqim apo një marrëdhënie pak më shumë me Riolën, nuk e di se sa e vërtetë është tani që ti je. Po prit, po flas pra çka ka ndodhur brenda shtëpisë, po prit. Ma jep di mua. Për Riolën. Atë se tani nuk i trova. Prit me një zëram. Tani i sigurt ai ta mbastër Lola ata sjarën ata sjarën këtu. Ora ti the jam i lidhur ti. Më kanë bërë një pyetje tek Bieta Sulo para dy ditë. Ora lëre Bieta ti. Ora më lër ta shpjegoj më vëlla. Ora ti me shoqin tim më lër tani a kështu do vazhdoj. Se ka të shoqë. A kështu do vazhdoj? Tani mbasi Dola nga Big Brother më pyeti Bieta dhe më tha cila nga gocat ka qenë mesazhi më i bukur, nga cila gocë. Dhe unë i shpjegova që para se të shkoja në Francë 2 vjet më parë, kam pasur diçka me një gocë. Dhe kur dola nga atje, më ka shkruajtur ka qenë mesazhi më i bukur nga kjo gocë. Dhe për shkak të lidhjes së re që po krijoj me këtë gocë, nuk dua më. Po, ja kthyer me ishin atë mos të vije fare. Nuk dua më, nuk dua më, më fal, nuk dua më, domethënë që të diskutohet më çfarë është bërë atje brenda. Çfarë është bërë atje brenda? Dua ti lë atje. Na fal, se këtu jemi mbledhur për dhe më fal, dhe jo, jo, për Big Brother pra jemi mbledhur. Dhe për këtë arsye ta shpjegova këtë pjesë. Kaq, nuk kam në një gjë tjetër për të shpjeguar. Gjithsesi, tani për sa i përket Silvi, për sa i përket gjinja, apo pyeti mua apo të pyeti ty. Jam pionist. Mund ta bëni edhe bashkë me mua, mos e tensiononi kë shumë një lekë ti më fal me ty. Gjinja avokat se do të ka hapur gjyq. Tani dëgjoj. Për sa i përket diçka që un vazhdoj ta kem të njëjtin opinion pozitiv për atë person, besoj, ju uroj, do me thënë, fat, brënda në loj dhe jashtë saj, dhe kaq, nuk kam në një gjë për të diskutuar, për të bërë kaq e madhe. Ina, po, për ty? Jo, thënë që mardhënjet me ishat nuk funksionojnë, po unë uroj që të vërtetosh të kundër të. Nuk është ish, tash, jo, ishim pëlqen, në një ogje, që para dhe nuk, nuk e marrë ko fare që të kuptosh ku po e lidhër direkt. Jo, nuk kam, çdo njeri duhet të vazhdoj jetën e vetë, besoj. Unë me të nuk është se kisha një mardhënje aty brënda. Një nga memet më të bukra që kanë qarkulluar gjatë kohës që ti ke qenë brënda, se nuk besoj që ke pasur mundësi ta shohësh, ka qenë që thoshte unë jam Silvi dhe unë pëlqej gocat. Kështu që atëherë unë dua që të falenderoj një herë, nuk e di se çfarë është kjo video, do të falenderoj të gjithë personat që më kanë shkruar këto ditë për mirë dhe ju shkruaj edhe pak më përpara që nuk duhet të krijohen situata të reja mbi çështje në Big Brother pasi kështu. Mirë, tani disa gjëra janë të pashmangshme se ajo eksperjenca nuk të lëpajë. Sot e ke dhe pastaj disa gjëra do i flas. Shumë mirë, shumë mirë.
Dhe besoj që çfarë është bërë aty brenda dhe mbetet aty. Endi kam diçka për Sarën, që po patjetër, me që nuk kemi më çfarë flas. Edhe në këto minuta që të merremi pak edhe me lojën, çfarë ju ka pëlqyer tek të tre, çfarë ka pëlqyer. Kryesisht më ka pëlqyer Sara, do të thënë diçka që nuk më ka pëlqyer, pa të mundësi që t'i bëja një spoiler, edhe mua nuk më ka pëlqyer mënyra se si e ka mbrojtur veten. Unë dhe Ronaldo kur flasim për diçka, duhet të keni parasysh që e kemi parë të ndodhi live, pra nuk po themi për një highlight të prerë etj, sepse duhet që ti kemi këto informacione dhe momentin kur meritoni flirtonte me ty përveç jargëve që i dolën nga goja sapo hyre që erdhën dhe në shtëpinë tonë, të ftojnë në krevatin e ti, ti si koket shkove, pra unë do preferoja që ti ta kishe zgjatur për të parë sa më shumë drama, po ti nuk e bëre atë gjë dhe në moment kur erdhi puna për të përballur, ti nuk i the që po, ti ke flirtuar me mua. Dhe në fakt do thoje thjesht të vërtetën dhe në të njëjtën kohë do mbroje edhe veten tënde për diçka që kishte ndodhur. Patjetër që Ilnisa si një grua me shumë eksperiencë dhe matur e menaxhoi Prime-in shumë mirë, doli që bebi vet nuk kishte flirtuar me asnjë etj, po kjo ishte e pritshme nga Ilnisa dhe menaxhimi që i bën meritonit. Unë dua të di ti personalisht për veten tënde, përpos gjithë, përveç çiftit të preferuar të Timit dhe të Ronaldos në Big Brother. Pse nuk i the në sy që po, ti ke flirtuar me mua, sepse besoj që nuk është hera e parë që një mashkull flirton me ty. Sara? Okej, atëherë, situata ka qenë pak e ndërlikuar, sepse unë kam hyrë aty dhe kam qenë jermë, ta them të drejtën, java parë për mua akoma nuk e dija se ku jam. Situata te krevati, unë në asë një moment nuk e kam pranuar jarganin te krevati që e ka marrë jarganin tim që te krevati i nises, unë urgentisht e ka marrë jarganin dhe këthy mrapsh. Unë me sa mbaj me ndonë, unë e kam pranuar dhe kam thënë basi që edhe Elnisa është bërë gjelose për këtë gjë, që meritoni ka tentu të flirtonte me mu, se ka flirtuar me mu, nuk e di se si e ka mënyrën ai të flirtoje, apo direkt të merë jargani dhe e qotë të krevati, ndoshta kjo është më shumë se një flirtim. A kupto? Por fakti që ai u refuzua nga unë, besoj që u bën gjërat të qarta, me meritoni, ndoshta jo. Meritoni të ka kushtuar 28 orë nga hyrja jote. Do me thënë 28 orët të ti ishin të dedikuara drejt teje. Nuk është të ndodhi një sekuencë. Qatë të më mirë, qatë jo, në kuptoj që je mirë, unë duat kuptoj pëse nuk e përdorin favorin tënë dhe ne të komentonim lojen tënë dhe brënda shpisë. Fatë kishin fanë nuk e bëj do të këtë gjë, dhe unë parë si të hyja në Big Brother, i thash vetes që shiko do të rëgoj sa më shumë nga vetja ime. Dhe diçka që unë nuk e bëj jashtë, nuk e bëj dot as brenda, dhe ndoshta këtu kam gabuar unë në loj, sepse duhet të kishe hy me një mask aty, edhe avash ta kisha gjveshur atë mas, por në hyra si Sara dhe Dola. Pra, si sekret të ka kontakt. Në minutat e fundit, se mi veshur dhe me të bardha, po kemi të dha fila të bardha. Ise konsesh me spet, se më morën specin telefon. Po ti ke specin e kuq. Më falë, alo, po? Po. Adhuruesi sekret të ka kontaktuar. Akoma si një pas ko që ta zbolonim, por me zi po presë, sepse ato të rënda filat ishin. Nuk beson, specim nuk beson, Sara. Ani prende e veshur me të bardha, apo jo? Po pa tjetër. Pa tjetër, pa tjetër, në basë mund të bëhemi dhe nuse, kujtë. Aq lek sa hargjoj aji për të rënafilat unë shtyj 3 muaj gjatë verës, shumë që mos ju ndaj a dhurë. Po mirë Sara me të bardha, po unë që desha me të bardha, sa të rënafilat s'ka marrë. Po se në ka ardhë bardhi. Po sa në të do vini, po që ta tjetër. Bardi, edhe diçka për të themi në minutat e fundit, edhe për këtë pjesën e YouTube-it. Më the pak më parë që në atë diskutimin, debatin meriton Romeo, ti mbështet meritonin. Me të qenë se në këtë pjesë sa kam parë, sepse se kam parë shumë. Për çfarë arsye mbështet meritonin? Ato që i posh, mu duk një debat pak i vetë krijuar me vetë dëshirë, kështu nuk mu duk që e kishin seriozisht sunë një dytë. A, pra mendojnë që ata të dy se kanë seriozisht të debatin, por kanë një çik të. Po, dhe mu duk më e modhe kjo prej Romeo se prej meritonit. Për ato jam më shumë e meritonit. Për ato jam më shumë e meritonit. Sepse e poshë një sekuencë shkurt ku dy të ishin të debatu, dy të ishin të qesh. Qa po bëni më... E kuptoj, po për këtë nominimin që në pret për prime-in e të martës, kush mendon se rezikon? Rike Egla. Rike. Rike, unë jam pro Eglës. Ti e pro Eglës, ok. Unë jam pro Rikes, por nuk e di se si do shkojnë gjërat. Sa herë që jam bërë parashikime, do shta ka dalë diçka tjetër. Pra se ke ende të qartë. Po që jam pro Rikes. Bardi? Edhe unë mendoj që Rike do dole. Rike? Po. Ok.
Po, a mund të them, a jemi në fazat e fundit në mbyllet tani si gjë? Mund të pasuar, okay. S'është problem. Atëre, para njërë du që të lajmëroj edhe unë një këngë që të dalit, që quhet në jug. Ok, një duar të rukitë, na jepë një duar të rukitë të njësë. Okay. Atëre, emri, doja të sera dhe emri i artit është Silvi Fort dhe emri vërtet është Silver Topalli. Pa, të gjithë që qënë fillim. Tjetra është, kam shprehur dhe një situatë time personale aty brënda, në cilën involvonte dhe prindrit e mi. Dhe për këtë doja që të t'i kërkoja falje publike dhe babajt tim, sepse kam thënë gjëra aty që ndoshta edhe ai ka vazhduar jetën e tij. Dhe doja që ta bëja publikisht këtë gjë dhe shpresoj që kjo gjë shpresoj që kjo gjë të jetë një fillim i ri, domethënë i marrëdhënieve të mia me të pasi jam takuar shumë pak gjatë jetës time. E kuptojmë dhe e vlerësoj shumë që ndave dhe me ne këtu. Me Fation Kuqarin jeni takuar? Jam takuar. Se kishim një dedikim brenda shtëpisë të Fationit. Po, i bëjmë pastaj. Pas të shkëpusim pjesën e YouTube-it. Do doja shumë t'ju falenderoj. Silvi, faleminderit. Sara, Bardi, faleminderit edhe një herë. Shumë suksese për të gjithë ju. Se jo do shiheni përsëri në Fan Club. Ina Ronaldo, falënderimet edhe për ju. Bashkë mes të dy. Po, e keni çe deshe. Okej, di vet. Ti ke Verore, besoj? Po, un kam Verore, meqenëse jemi në fund, e ka vendosur njëri Veroren përveç me Edinën. Po. Un kam or. E ka dhe Ronaldo, okay. E po mirë, edhe një gëzuar për të gjithë edhe sezon sa më të bukur edhe me shumë dashuri. Faleminderit edhe që na ndihni edhe në vazhdimin që ne kemi në YouTube. Ju duam shumë, Ronaldo po hore, ha! Jo, doja të thaja këto, jemi që jemi, vazhdojmë dhe një pjesë për Instagram. Po, po zemë, remi, qëfar të duash ti? Kemi kohë, jo, qitë të djelë ashtë? Faleminderit shumë, si jemi të djelën tjetër.